Nëse vini në videon e sotme ku do të zbulojmë momente të çuditshme dhe çesharake kapur në kamera. Gati për një udhëtim fantastik? Le të fillojmë. Një moment i çuditshëm kapur në kamera është kur një mace ndihmon një qenë aratisët nga një dhomë e mbyllur. Kjo mace inteligjente i hap derën dhe i lejon qenit të hyjë lirshëm. Edhe pse shpesh herë konsiderohet si disha më frikësuese, në këtë video, një krokodil u kap duke luajtur me një tokë. Duke e shtyr me hunë dhe duke e ndjekur, ky krokodil na tregon se edhe ato mund të kenë një anë të butë. Në një moment tjetër që qesharak, një perroket fluturon në dyqanin e ushqimeve dhe fillon të hajë patatet e skuqura. Një situatë e çuditshme, por e paharrueshme që na tregon se edhe zogjtë kanë shijet e tyre. Një djalë i ri u kap në kamera duke i dhënë fund ushqimit të tij të preferuar për t'i dhuruar atë një personi pa shtëpi. Ai na tregon se dashuria dhe mëshira mund të ekzistojnë edhe tek të rinj. Keni parë ndonjëherë një peshk të ftaftë? Një video e çuditshme, por e vërtet, tregon një peshk që lëviz gojën sikur të flasë. Një moment që sigurisht do të ju bëjë të qeshni. Një video tjetër tregon një bebe që flen të qetën, por sapo muzika fillon të luajë, ajo fillon të vallëzojë në ëndër. Ky është një shembull i qartë se si muzika mund të prek shpirtrat tona që në moshë të vogël. Një video e çuditshme tregon një gomar që ulesh në një karrige si një ri. Ai duket se po shijon çdo moment dhe na jep një arsye të mirë për të qeshur. Një moment tjetër i qesharak kapur në kamerë është kur një bar i vogël bie me ujë por vendos të notoj si një peshk. Edhe pse është i lagur, ai vazhdon të notoj me guxim. Një video e çuditshme tregon një zog që bëhet miq me një kotele. Ai e ndjek koteletën kudo dhe nuk e lë asnjëherë vetëm. Kjo na tregon se miqësia mund të lindë në vendet më të çuditshme. Një moment i qesharak është kur një mace është kapur në kamera duke luajtur pianin. Duke shtypur qelsat me këtërat, ajo duket se po e shijon çdo moment të saj si muzikante. Një video tjetër e çuditshme tregon një qenë që duket se është mësuar të lëvizë si një njeri. Ai ecën në dy këmbë dhe duket se po e shijon jetën e tij e re. Një video e qesharak tregon një djalë që bie në gjumë në mes të një gare vrapimi. Ai duket se është i lodhur dhe vendos të pushojë përpara. Për të përfunduar, një moment i çuditshëm kapur në kamera është kur një qeni i vogël vendos të hipi në një dhy dhe të udhëtoj me të. Një moment humoristik dhe i veçantë që na tregon se çdo ditë mund të na sjellë surpriza. Në fund, jemi të sigurt që keni qeshur dhe keni çuditur me këto momente të çuditshme dhe qesharake. Na ndihni për më shumë video të tilla. Faleminderit dhe miru pafshim.